Tu ka mush telefoni me foto dhe me video, tash mos shko me njerë me lëshy fotot dhe videot atje pse i ki bon shumë, se nuk i ka fajet bash aty. Bane follow në desh mos me tik videot e mia, se qes videot mira, po një like me bo mirë i shkon se s'kushton kurgjo, bane naj koment mirë, ta qes videon hala ma të mirë tjetërën. Ruje këtë video se të vynë ma vonë, po edhe mos e le pa e shpërnda gjithkuj se i nimon çdo njeri. Ma shumë i nimon ti që e shpërndon se unë që pe postoj. Tash ti mas shumë ti që mushe telefoni me foto dhe me video në WhatsApp, se në WhatsApp mytën të qu foto një një tjetrit edhe video. E ato në WhatsApp që i keni, ato ju i fshinin ashtë aty te SMS-at ku ju qojnë, po ato nuk hjeken, ato rrinë atje në telefon. Tash kallzojnë ku mundesh mi fshi edhe të lirohet telefoni pak. Ta shkoni te WhatsAppi edhe qëto në djo, qëto e keni për shembull foton e juj, hini qëto. Tash kur teni këto e keni qëto speichern Daten, me qëto dyshi gjetët, nëse e keni tjetër gjuhë ju, veç e shtypni qëto, edhe ju del që kjo e para që konal, Speicher verwalten. E shtypëm qëto, edhe dalin krejt këto fotot qëto që, unë që 3.63, për shembull unë non stop e pastroj, po prap ko ka mush. Tash, për mi lëshy këto krejt, veç e shtypëm qëto, të më qëto e shtypëm, cak, edhe dalin krejt qëto fotot që e kena pas. Tash për mi fshi krejt për njëherë. Që këto krejt kanë zonë 23, 29.7 me bë krejt zonë, zonë ven atje të telefoni. E shtypëm qëto auswählen, qëto nalt, edhe shkojmë shkon fund alle auswählen, krejt do me thonë me jase. Cak, edhe i mshojmë me njerë shtu të shporta poshtë, krejt i bojna lëshën, objekte lëshën me të kuqën, i fshina, edhe fshintë që aty krejt. Kthehemi tash prap, 2.35, 3 e diçka kenë porzit. Tash edhe këto për shembull, shkojmë te kjo tjetra. Nëse s'ju qilet asnjë, kthej edhe një herë prap, cak, edhe shkoni shtu te poshtë. Tash e keni krejt qëto njerëz për shembull, çka ju mas shumë ti që keni çu foto dhe kësi. Që që për shembull, pe shtypni qëto të coli Ipko, krejt që ka çu foto, i bojna auswählen, alle auswählen, edhe e bojna löschen, objekte löschen, tap, të më thonë mi fshi, edhe fshintën. Kthehemi prap, 1.95, a 2 e diçka ken, mas pari ken 3, tani 2, ta shkojnë të fshi. Edhe me krejt që ki shkru aty, që ki qu foto asi, krejt shkon me rend të i fshi. Edhe të lirohet koqe shumë telefoni. Mirë meq.